Megjithatë, për të folur më shumë për situatën në zonat e përmbytura, çfarë po bëhet konkretisht? Me mua në studio është ministri i Mbrojtjes, zoti Niko Peleshi. Zoti ministri, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Kanë qenë, besoj, orë intensive ditë e ngjeshur kjo e sotmja. Megjithatë, deri në këto momente, ku është përqendruar puna ushtrisë, por edhe strukturave të tjera dhe çfarë është bërë konkretisht deri në këto momente? Kanë qenë disa ditë intensive, duhet ta them. Së pari duhet të përmendim punën e shtabeve bashkiake dhe të prefekturave, të ngritura prej disa ditësh, pra para se të që kur u paralajmërua përmbytja, ka patur një bashkërendim shumë të mirë të shtabeve, të qarqeve të rrezikuara, të prekura, të Shkodrës, Dibrës, Lezhës, Fierit, Vlorës, Durrësit, Gjirokastrës, ku ka qenë edhe Tiranës, ku ka qenë dhe rreziku i madh dhe prekja më e madhe. Forcat tona të armatosura, komanda toksore, forca komanda e mbështetjes, kanë dyfishuar gatishmërinë para se përmbytja të ndodhte, natyrisht se ne kishim të dhënat tona. Duhet të thënë që unë kam disa eksperienca me përmbytjet në vite, duhet të thënë që është hera e parë e këtij niveli bashkëpunimi. Shifrat janë jashtëzakonisht optimiste, sot që flasim kemi një goxha frymëmarrje, sepse kemi stabilitet dhe të rreqje të disa lumeve në shtratin e tyre. Jemi jashtë rrezikut të madh dhe zonave kritike, për shembull siç është Bushati në Shkodra, edhe Dajçi, të cilat në vitet e kaluara, duke filluar nga përmbytja e vitit 2010 që ka qenë më e madhja, dhe në vazhdim kanë qenë të rrezikuara dhe kanë shkaktuar dëme të mëdha në familje, në shtëpi, banesa, por edhe në bagëti. Sot që flasim, po di që ndërkohë kryetarin opozitës që tregonte me gisht një shtëpi me oborin e vet të përmbytur, natyrisht që nuk është një, nuk është dy, janë disa dhjetra të tilla, por ama krahasuar me prurjet që janë dy herë më të larta se në vitin 2010 në basenet tona të Kaskadës Drinit, këto shifra janë fare modeste. Po. Pra është hera e parë siç është aty që ka një bashkërendim të gjitha strukturave, megjithatë përmbytja ka patur, janë me mira hektar tokë në ujë, zoti Peleshi. Mund të kemi një porllogaritje të dëmeve deri më tani dhe për sa i përket banorëve apo shtëpive të përmbytura, ku ndodhen banorët, ku janë evakuar ata, ku po strehohen? Mund të jemi disa informacione nëse i keni. Natyrisht janë disa mira, janë rreth 8900 hektar në gjithë Shqipërinë të përmbytura sot që flasim. Janë evakuuar rreth 46 banesa. Ditën e djeshme ka qenë numri i madh i banesave të evakuara kanë qenë në qarkun e Lezhës. Forcat tona të, siç e thash, të armatosura kanë qenë me prezencën e tyre toksore dhe komandën mbështetëse në zonat më të rrezikuara në Lezhë edhe në Shkodër, kanë ndihmuar në disa evakuime. Kemi patur për shembull rreth 54 forca efektiv në Shkodër dhe 12 në Lezhë. Disa mjete, persona të cilët shtëpia e tyre tashmë është më e madhe e tyre janë të strehuar në të afërmit e tyre. Ne i kemi ndihmuar me transportin, janë transportuar mbi 100 persona me mjetet tona të ushtrisë. Kemi patur një situatë kritike, duhet ta them, dje kemi qenë me kryeministrin atje në qytetin e Lezhës. Disa ndërtime informale kanë qenë mbi masivi i dheut poshtë tyre ka rëshkitur, duke i vënë realisht në rrezik. Janë rreth 6 objekte, janë evakuuar të gjithë banorët, janë strehuar në familjarët e tyre pjesa më e madhe, me përjashtim të një familje që është strehuar diku tjetër, dhe padyshim Instituti Gjeologjisë ka shkuar, ka bërë vlerësimin, aty duhet një ndryrje. Ndryrje duhen plot, ka disa argjenatura të ndërtuara, të dëmtuara, por duhet të them se puna për parandalimin e përmbytjeve e bërë në vitet e fundit, sidomos puna për pastrimin e kanaleve ujitse kulluse, apo puna e madhe e bërë për pastrimin e Drinit të Lezhës, kanë sjellë një situatë shumë më, le të themi, më të vogël për mbytje krahasuar me atë që do të ishte në të kaluarën, me të njëjtën sasi rreshjesh edhe të njëjtën sasi prurjesh në basenet tona. Dakor, në fakt ju ndoshta ju e lidhni me pjesën me pjesën krahasimore, le të themi, me vitet e kaluara. Megjithatë, ne si gazetar pamë që sapo ndoqëm janë të njëjta. Nuk ndryshojnë, janë mira hektar tokë në ujë, banorë të cilët ankohen me të drejtën e tyre, shtëpi që përmbyten.
Po ta shohësh me sy të lirë, me sy me një sy të pamësuar, ndjes, të duket sikur është një. Sepse unë këtë pjesë e kam le të themi përcjell vit pas viti. Dakor, po ta përcjellësh nga ekrani, nuk dua të absolutisht nuk dua të ul punën tuaj, nuk e kam fjalën për ju, e kam fjalën për mbase përfaqësues politik, të cilët nxjerrin ekran pamjet e një shtëpie të përmbytur apo të 1 hektari, 5 hektari, 10 hektari tokë. Janë shumë 9000 hektarë, unë e kuptoj. Po ne bëjmë një vlerësim të sasive të mëdha të rreshjeve, të prurjeve dhe dëmit që kanë shkaktuar. Nuk është ky dëmi më i madh. Ne rrezikun më të madh e kemi pjesën e nën Shkodrës dhe lumi i Vjosës. Lumi i Vjosës është lumi i vetëm i egër, i fundit i egër në Europë. Të duhet ta dini, është në qendrën e vëmendjes së shumë ambientalistëve në gjithë botën. Besoj e keni ndjekur një tweet të Leonardo DiCaprio, që është një personalitet me ndjeshmëri të lartë ndaj çështjeve ambientale. Ne kemi zgjedhur që për arsye ambientale të Shqipërisë, për arsye pse jo edhe të shfrytëzimit të këtij aseti të madh, siç e thashë, është unik në Europë, ta mbajmë atë të tillë. Por kjo ka dhe kosto me vete. Të mbash një lumë të egër në mes të Shqipërisë që kalon Shqipërisë mes për mes, do të thotë të mbash edhe përveç faturës të mos shfrytëzimit të tij për arsye ekonomike, po themi, industriale, edhe faturën e dëmtimeve që ai mund të sjellë. Kemi bërë disa ndryrje vitin e kaluar, është bërë një ndryrje në bashkëpunim me Ministrisë së Mbrojtjes dhe e Ministrisë së Bujqësisë në argjinaturat e lumit Vjos, gjë që e dha rezultatin sot. Lumi Vjos nuk ka dalë nga shtrati dhe kjo është shumë pozitive. Lideri i opozitës mund të tregojë 10 qindra hektar tokë të mbytur apo lider të opozitës, kishim gazetarë, jo, kishim gazetarin tonë. Po ndiqja ndërkohë, ndaj i referohen. Por para liderit të opozitës ishte edhe gazetari ynë atje. Ne mund ta shikosh gotën gjysmën plotë dhe gjysmën bosh. Mund të flasim për ato hektarë të përmbytura, të cilat në çdo rast do të përmbytesh me këtë sasi rreshjesh, edhe me natyrën që ka vendyën, edhe me dëmet që janë shkaktuar në këto 30 vite, me shpyllëzimin, me erozionin e lartë, me dëmtimin e kanaleve ujëse kulluese në të kaluarën. Vendi ynë është i ekspozuar ndaj përmbytjeve. Ne nuk mund të themi se me punën e disa viteve kemi arritur që ta bëjmë vendin ton të imunizuar nga përmbytjet. Jemi shumë larg asaj kohe, do duhen disa qindra miliona euro investime, por ajo që ne sot kemi në dorë është që me mundësitë buxhetore të Shqipërisë, në bashkëpunim me donatorët e tjerë si Banka Botërore dhe donatorët e tjerë, të mund të bëjmë më të mirën. Dhe mendoj që kjo situatë na ka treguar se puna e këtyre viteve ka vlerëtur. Ja ka vlerëtur fokusi jon për kanalet ujëse kulluese, ja ka vlerëtur reforma, se nuk është çështje vetëm lekësh, nuk është vetëm çështja të kesh, është dhe të dish. Ku hyn kjo të dish në sa i përket kanaleve? Hyn te reforma e decentralizimit që ne bëm të sistemit kanaleve ujëse kulluese. Kanalet dytësore u kaluan bashkive, kanalet primare i mbajti Ministria e Bujqësisë. Duke futur dhe bashkit në lojë, tani kemi forca të shtuara për t'i mirë mbajtur dhe gjendra e tyre sot duhet të thënë që është shumë më mirë se sa në të kaluarën. Zoti Peleshi, për çfarë kanë u shumë nevojë sot të banorët e zonave të përmbytura? Pasi nuk janë vetëm njerëz, le të themi që preken, por është e blegtoria, që është pasuria e tyre më e madhe. Është e vërtet. Kryesisht në njësinë administrative të anës së Malit, në Shkodër, fshati Obot, Shirq, kryesisht aty ajo është dhe zona më e rrezikuar dhe që përmbytet edhe me prurje shumë më të vogla se kaq historikisht. Madje edhe në sistemin e kaluar, ku duhet të pranojmë që sistemi kanaleve ujëse dhe kulluese ka qenë në tjetër situatë, shumë më të mirë se në vitet e tranzicionit, këtë duhet ta themi, ka ndodhur shumë shkatrime dhe ndërtime informale në ato vite. Ajo zonë është nën nivel dhe përmbytet gjithmonë. Janë dhe më të rrezikuar jo vetëm njerëzit, të cilët fatmirësisht këtë herë nuk e kanë ndjerë rrezikun sepse ne kemi qenë aty në kohë, por edhe gjëja e gjallë, si më thënë. Sot, Ministria e Bujqësisë ka quar 28, ka filluar shpërndarjen 28 ton misër në atë zonë, që është e mjaftueshme për si ushqim për bagëtit për në vlerësimin e tyre rreth 10 ditë. Pra e kemi zgjidhur këtë çështje, nuk kemi dëme të raportuara në bagëti, natyrisht që kur përmbytet një tokë bujqësore, pjesa më e madhe duhet ta them ka qenë jo produktive, por ka patur edhe tokë produktive të mbjella me foragjere, grur dhe misër kryesisht në atë zonë. Natyrisht që ka dëme, sot s'jemi në momentin të flasim për një vlerësim dëmesh, sepse uji është akoma prezent, sot mund të flasim vetëm për një parashikim të ditëve që vazhdojnë, që në vijim, dhe për një, siç e thash, një frymëmarrje që ne kemi ndjerë në ditën e sotme, sepse shumë lumenj kanë hyrë në shtratin e tyre, kemi
akoma prurjet larta në kaskadën e Drinit. Fierza ka punuar me portat mbyllura. Në rast se do të ishte një situatë tjetër, pra në rast se kjo situatë do të gjente Fierzën në nivellet e saj kritike, do të detyroj të hapte portat. Në rast se hapte portat, atëre do të kishim skenar shumë herë më të këqinj se sa ky që po përjetojmë. Tani, përsëri nuk mund të themi se gjithçka kaloi. Janë frenuar reshjet, është ulur shumë intensiteti i tyre, vende ka stopuar, por po mbushet me shpejtësi Fierza. Këtë duhet ta themi. Kemi akoma një rezervë prej disa metrash në liçenin e Fierzës. Ftohet moti, bien temperaturat, fillon dëbora, ka filluar, ngrin ujrat, nuk ka prurje në ditën e vijim, nuk do të ketë prurje që kemi patur këto ditë. Çka është pozitive për të na dhënë mundësinë të fillojmë prodhimin në Fierz edhe për të ulur gradualisht nivelin. Në mënyrë që kur mbas disa ditësh, 10, 15, nuk e di, nuk e parashikojmë dot, të fillojë përsëri ulja rritja e temperaturave dhe shkrirja e dëborës, të mos na gjej basenet plot. Kjo është sfida që kemi për momentin. Deri tani menaxhimi ka qenë perfekt nga Keshi, nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, gjë që na ka dhënë dorë për të mos patur dëmë. Siç e dëgjuat, raportojmë për pak 10 trashëpit për pak 10 trashëpit përmbytura, jo për shifra qindra, për asnjë dëm në Bagti, për bagtitë rrezikuara, të cilat janë asistuar me ushqime, por jo për dëmet raportuara, pra nuk është situata për të duar trokitur kur mijëra hektar janë në ujë, por situata e cila mund të ndodhte me këtë prurje është shmangur. Më lejon t'ju jap vetëm një shifër. Vetëm shkurtimisht ju lutem, pas jemi në limit. 10 sekonda. Pardje, prurjet në basenet e kaskadës Drinit kanë qenë 4200 metër kub. Ndërkohë në sekondë, ndërkohë që në vitin 2010 kanë qenë 2500. Dhe përmbytja vitit 2010 ishte disa fish më madhe se kjo e sotme. Ju falenderoj shumë për intervistën, zoti Peleshi. Faleminderit.